Mirëmëngjes të gjithëve. Ju përshëndes, mirë se erdhët në këtë të premte, në këtë të premte me ditë shiu dhe ne do të rehatohemi në fakt me të ftuarit tanë për të diskutuar rreth ndarjeve më të bujshme që kanë ndodhur përgjatë sezonit të verës dhe që janë komentuar në mediat rozë. Dihet që lajmet e showbizit janë tepër të ndjekura edhe të klikuara, të kërkuara për jush. Ndaj me panelistët tanë do të merremi pikërisht me këto zhvillime të mediave rozë për ndarjet e divorceve të çifteve, cilat janë të vërteta dhe cilat bëhen për të patur vëmendje apo çfarë fshihet pas këtyre publikimeve apo ndarjeve të stisura. Gjithashtu do diskutojmë rreth personaleve të njohur të mediave për merkato të lezive, gjithçka që lidhet me Sashe Themet. Kush nuk i ka qef ato? Ndërsa në kuzhin do të merremi me receta që janë shumë origjinale sot, shumë të shijshme, ndaj le të shkojmë së bashku tek Albana. Mirë se të gjeta. Mirë se erdhe. Çfarë kemi sot, moj? Që të në gatuash sot, paske zjerë një pull e shof, paske dhe pet të pjekura, dhe mëndin e shkon të ka i bryku i famë shumë. Që e përdor, në përgjithi e përdor jugu. Po. Pull në pet, pull në pet. I shkon, i vjen, dhe. Të them dhe një sekret të vogël, unë e di që dikush kanë stati e ka shumë dëshirë këtë, dhe është... Që e kërësori që i pëlqenë, është jemi kërësorë. Po, për ty, e enkas për ty, për ty më të mirin e kredve. Gabri! Edhe për të të këshu. Se kam hasë në fëndë në gjonë, pa e gjitha i qumë, edhe unë them nga që është, po plakëm Gabri. Sot pas kemi marë këshu, kemi hyrë në për të tuta. Si pas që jesë tonde. Kemi marë shumë bukur, me zi po presim, se gjysmat po shofë që i ke realizuar. Pra, kam zjerë. Përftojmë lëngun e zjerjes? Mishin e pullës, mishin e pullës. Ju e dini shumë mirë në ujtë të ftohtë dhe në ujtë të nxehtë. Unë e kam vendosur në ujtë të ftohtë me pakës fare kryp. Nuk e kam kulluar, sepse mua nuk më duhet që ta kulloj. Se shpesh herë themi ta kullojmë, pse du ta kulloj? Përderisa unë të vendos mishin dhe duhet kem të gjitha, duhet kem dhe pakat të fare ndyrë, por, për t'i dhena të ndyrën, normalisht, unë ishtoj pakës fare. Pak. Dhe qëndroj këtu. Qëndroj këtu. E mbyll dhe të qëndroj të vëndi vetë. Se do të nga duhet për petët në shumë. Por në këtë recet... E do pak ndyrë. Nuk e dua më, kaqë. Jemi të dur, ja. Ishtova pakës. Tu kam petët e gatshme. Dhe petët... Do t'i vendosë, si që janë. Sa duhet në një tepsi tjetër? Ato të zezat, apo t'i vendosit e kjo? Ajo zeza është 4 ore. E di, po kur e shofë, këtë më duke si e fokës. Ato do marrë, ato do marrë, po, ato 4 ore, po, po, shumë e drejtër. Ato që the? Kur e shef ashtu të mbushur, po, shumë e drejtër. Ja, njësto janë këtu. Këto 4-5 që kemi. Këtë mëse e duhur është ajo që the? Largoj. Kaljera. Po përgatisim dhe ja. Byrekun e famshëm me pet të thata dhe me pull. Unë këtu e kam zjerë mirë qepën. Qëko, kam shtuar uj dhe më pas vaj, pra nuk e kam ka urdisu në vaj. Absolutisht, do të ashtoj masën e qepës dhe klëngu. Marë pa klëngë. Dhe... I përveshë të gosë amandë? I përveshë atë, duhem. A, bravo! Ska është... është refleks i punë. Po, i shtrojmë petët nga një. A diti që praktikisht e gjithë dita... Ti shtrojmë petët, e gjithë dita në shkonë në... Shumë. Në raport në ushqimin me gatimin? Imagino, pak në shpi. Jo ushqimin e vajzës në mëngjes. Jo bukën me vete, gjithmonë. Po... Jo drekën. Po qëni t'je bukë me vete? Qëni ka kërkesat e vete. Se cili? Që gjithë dita në kalon në kuzhinë. Në mëngë të përveshura. Kani. Këtu.
edhe. Jo, si kështu, lëre pesë siç është. Tanë siç është po e shrumbulla. Ti pastaj arnoj vetë ancoret. Ja. Mos të duhet gjë ty, shife një sekondë. Sa dhe mirë në vëmendje se ose kam bërë drekën. Je merr këtu. Dale. Pa që ti jemi tamamë. E ke vetë për mbar, ja. Shumë mirë. Ose s'ka mundësi që një drek që nuk na kushton shumë, por që ka shumë shije, ka shumë vlera, nëse ju e gjeni pulën e freskët apo zogun e freskët për t'i dhënë atë aromën fantastike dhe për të marrë gjithë potencialin e vlerave që përmban proteinat, vitaminat, gjithçka që ndodhen tek lëngu, tek mishi i pulës. Një pakopeta nuk kushton shumë, kështu që e keni të thjesht fare drekën e sotme, të vendosë tjetrën. Se këto do të zbutet. Edhe një e ke për andër komplet, gjysmën këtej, gjysmën andej, se kështu është e punë. Pra, kemi zjenjë mishin në ujtë të ftohtë, ose në ujtë të ngrohtë si të doni ju, çështje e vitaminave, është në ujtë të ftohtë apo në ujtë të ngrohtë, i shtojmë qepën që ne kemi ka urdisur mirë, o e ka urdisni, po, ose e ka urdisni në, ju lutëmi, në shtoni. Ose ka u zgjidhur. Çfarë po mendoja? Në ngjyrë. Thashë ja them, mos ja them, se mund ta kisha thënë ve kshu jashtë ekranit. Po. Pas trovato lugët ti? Po. Atë trupun? Po. Më tha komshia, zonja Dhurata. E po shëndet. Sa më që na e thitha se fejoj gocën sa. Ti bëj çik për krushit, lugët pirujt të shkëlqejn sa. Sa mirë që mësova. E thash, çfarë të kesh kërkesat të tjera? Dhe ju, çfarë të keni, si janë vista, si zonja shtëpie, na shkruani. Ne do t'i realizojmë, në fund dhe do t'i gjejmë truket. Pasaj ju mund të na thoni edhe sekretet tuaja. Tuaja, po, pa tjetër. Pa tjetër dhe jemi një bashkëpunim. Të janë sekretet të dikushme. Kemi të hanën, me kismet, jemi mirë, jemi shnosh, kemi sekretet tjera. Kështu, pa tjetër, po, gjëra... Se i kene rajo, a i lezet që të theme. Shuhet kurioziteti. Po të doni të lugët, pa tjetë i të gjithë madhe vendosin të garushtë, në? Shpar janë, vendosin gërshërët, gjithë shka shpar është në inox. O, pa kalim tu. Përse do të zbusin mirë? Nëse ju, mbrumin e keni zënë, uj, krip, normalisht me ujnë e vakët, pa tjetë që ju duhet, dhe do t'i pishë në sobë apo në furë, ju duhet më pak lëngë, sepse nuk është kaq e thatë. Kjo është akoma dhe më e thatë dhe duhet që gjithmonë të ngopet, por jo dhe të zhytet fare. Vazhdojmë të tjerat. Nuk harojmë, që t'i shtojmë piper. Po, sepse piperi jep atë shijen e veçantë. E bura kështu nga ana tjetër, po s'ka problem. S'ka problem, e njëta gjë është. Lëngë kemi, zbutja, ajo zbutja edhe ajo aroma që ka dhe pula dhe kombinuar me piperin, ndihet. Ndihet shumë mirë. Dhe gjë, për mua ke shumë lezet pataka. Ja, kështu më sport se e premte, si shteti. O, shiko. Të, unë dhe ta lë. Shto janë të gjithëm bam. Kjo është e fundit, po. Si numërova sa petë kishte, po? Ska gjithë. Pa ka shumë një numër kanë këto petët e gatshme. O, 10. Po shka ko, i zërë e vetë. O, 10. E, ajo është më një, po unë thashë është e premë të sot, e moraj qik me... Gjenë në tregë edhe petë të shumë të mira. Ja, drejtë përfundimit jemi, ti bëjmë një përmbledhje tani që mbaruam shtrimin e petëve në tepsi, se çfarë ju duhet për realizimin e kësaj shije tradicionale të byrekut me petë të thata dhe me pul, ose pul në tavë me petë, si të doni ju. Shija është e njëjtë, nuk ka asnjë ndryshim, një pul mesatare, 600 gram miell për të zënë këto petët pastaj nëse do t'i zini vetë dhe nuk t'i keni të gatshme, plus 400 ml uj, ose 5 të pjekura të gatshme, si që vepruam ne, se kemi dhe pun të tjera, nda i zjodhëm t'i jenë të gatshme. 2 kokra qep, 100 gram gjalp ose margarin, pak misheshte, vaj ulliri, krip, piper, i zim.
Spërkasim me yndyrë. Andaj, e doja gjalpin e pasët brënda. Për të shtëm nga sipër. Nga sipër, që t'ja pa të shien. Po, dhe të mbetet ajo. Qfar ka tradit, qfar ka tradit, themi të drejtëm, qepa është e ka urdisur. Diçka është në ka urdise, pra ndaj dhe është tradita. Yndyra është gjithmonë në thojza të ngrohet. Këtu, që ndro këtu me mua. Po, pa tjetër që do të presim sa të tretet disa e margarinë, sa të gjalpit, që ju mund të... Do të vendosë është pullon këshu në mes, apo? Tani. Ne në qëlloj që është ka që mirë, dhe vjen aromë me freskët, por... Nëse ka variantet të tjera, përshëmë si e gatuaj ndryshe? E coptojnë, mund të coptojnë, të vendoset brënda, por rritë volumit e... Ajo është mesniku pasaj, ajo është tjetër, ajo është mesniku. Por se këtu me kalojmë, shumë i pula mund të jetë në copëzat, në brera. Po, por e kërban për të dukur më bukur, kjo është një variant më i fisëshëm. Që ta servirim dhe pastaj se cili merë copën e byrekut, petve të njomura me lëngun e pulës, edhe pjesën e pulës. Ti kë ke qef nga pjesët pulës. Gjoksin, krahët, qafën, kockat. Ta e në kocka. Më mirë kock me lëpis, se sa mish me ungi, të Shkodrane. E lë dhe në fund fare, tek pula, shtoj. Shumë pak, piper. Edhe pak os fare kripun këtu, sepse është aromatizimi i gjalpit. Po. Edhe në për lokale apo restorante, kështu e servirin, me petët edhe me njanë edhe me mishin. Edhe ka ato variantet e tjera pastaj të servirjes pulës, qoftë me petët, qoftë me jufkat. Kemi shumë traditat të kanëshme. Po, ne kemi traditat të këshishme. Aromatizuam pra gjalpin, shtuam edhe kripën për t'i dhënë shije, piperin e zi për aromë, dhe kjo spërkatja e konturon shijen dhe e mbanë dheri në fund. Se ne kemi një farmoshe që nuk mund të përdojmë edhe gjalpin, gjalpin të amatë, përdojmë gjalpin morë. Opja, kaqë. Nësa, në 200 gradë, po të doni ju dhe në 250, gjithmonë, unë them, është në varsi të furës, në varsi të furës. Nëse ju e shikoni që është i thatë, gjë që nuk është i thatë, e shikoni mirë, ja. Shikoni, o. Do sigurohemi me lëngun e pulës. Ansoret, shite, të ansoret, i rregulloj pak, sepse mund të ketë një ansore që është e thatë. Gjithçka është, e duhuni, që të duhëm shinduar, po bura në furë direkt. Nuk do t'i duhet edhe shumë të qëndroj në furë, sepse është gjysmë gati. Sa të marrë atë ngjyrën, atë ngjyrën e artë, atë ngjyrën e diellit, që themi ne. Tek receta tjetër, receta e dytë është le të marrim, kam një recetë shumë të veçantë për ju. Shumë të veçantë. Ja. Ndërkohë që kalojmë tek receta tjetër, do doja që të komunikojmë me ju dhe të na tregonit po ashtu se çfarë keni menduar në këtë ditë të premte për të gatuar, çfarë do të sillni në tryezën tuaj familjare. Dhe si keni menduar të mbushni sirtarët dollapët e zajreve. Por, për para se të kalojmë tek kjo pjesë, unë do doja që të tregoja se pse është e veçantë receta e tanishme. Sepse ne gjithmoni mirëpresim miqtë tanë, të cilët na japin mundësin të gatuajmë, na japin mundësin të promovojmë produkte, të orientojmë juve në treg, të gatuajmë me këto produkte, të sjellim receta të veçanta. Një prej tyre është pikërisht Sallameria Isai. Të falenderojmë shumë që je pjesë e kuzhinës tonë dhe së bashku do të kemi një rrugë të gjatë për të gatuar dhe për të sjellë variante nga më të ndryshme të gatimeve shqiptare, nga mëngjesi deri në darkë, në tava të ndryshme, në procese të ndryshme, siç fillojmë me këto të Albanës, që i ka menduar shumë mirë dhe shumë saktë sot. Do doja të tregoja dy fjalë për Sallameri Isai, që është themeluar rreth 3 dekada më parë, nga viti 1993, në Elbasan. Është një emër i respektuar, jo vetëm në tregun lokal, po
por edhe në ato kombëtar dhe e veçanta kur ne i pyetëm edhe treguam eksperiencat me to, na theksuan që pika kryesore, sekreti i suksesit, thjesht në treg për 3 dekada, është pikërisht për zgjedhja e lëndës së parë. Të jetë sa më cilësore, të jetë brenda të gjitha standardeve. Kur themi për lëndën e parë, flasim edhe për mishin e cilësisë së lartë, flasim për erëzat naturale, flasim për stafin, për ekipin, për teknologët të cilët bëhen bashkë për të krijuar një formulë unike dhe për të sjellë 60 lloje të ndryshme. Një pjesë e tyre është në shportën tonë, ne vazhdimisht në gatimet tona do të prezantojmë varietete të ndryshme të sallamerisë, prosciuttos, sallamet. Çfarë do gatuar sot i njerë, ta shofim këto që e zjedhur nga shporta jonë, salam sakson pikant, për shumë, sot kemi zjedhur për ata që e preferojnë shien pikante, dhe jo vetëm që ka erza naturale të kombinuara si pas formulave të teknologëve dhe specialistëve më të mirë, i api një shie unike, një aromë fantastike. I saj është kudo në çdo supermarket, dhe ne do të gatuem sot recetën e parë, të cilën e ka menduar Albana. Kemi qullë dhe salamin pikantë. Ta leti ti që pikant, që ose s'është pikant, pa tjetër. Por nëse ju i besoni, vërtet, i sajt, një sekundë. Pse janë gjithmonë, dua zonë do t'a themë, s'ka mundë se kjo, pse jemi gjithmonë vetë, kja emri i sa, është gjithmonë, dhe së kompani është legendarë. Një ishte i saj, i saja i Shkodrës. Një ishte Selam Usaj. Një është Isaj, pra të gjitha, të gjitha Elbasani. Mi përshëndes shumë, shumë, shumë ambisat e Elbasanit, që unë jam për thua e sa tjetë gjdo, njëherë në dy javë për recetat e Elbasanit. Ju mund të frymëzoni, po e vërtet nga shporta, sepse regjia bëri një panoramim të shportës me produkte, që ka varietete nga më të ndryshmet, ka edhe konfesione më të mëdha, i vetëm kaq për familjar, por edhe për ata që kanë një lloj biznesi, kanë konfesione akoma dhe më të mëdha. Kemi salamin sugjuk, kremviçet, salamin pikant, edhe varietete të tjera të proshutave, të cilat do të jenë padyshim edhe në fokus dhe në prezantime të mëpashme këtu në Reze Dielli. E hapim këtë paketimin një? Po si vlera pas ka, po, normalisht, vlera, yndyrat, po, karbohidratet, proteinat, sheqerat, të gjitha i paska. Të gjitha i paska. Zgjedhja specit, zgjedhja erzave, gjithmonë është në mënyrën më cilësore dhe naturale. Me spec zjeks, me piper të kuq, me piper të zi, e gjitha shumë shumë i mund të shoqërohet e prerë në kubik, mund të jetë në feta, ose, si që është kështu, edhe kështu ne kemi tasëm në receta. Të ta fillim nuk të nxitohen, as pak për të thënë se si qysh. Ja. Njën paketime familjare, e përbalushme dhe për të apërdorur në ditët në vijim. Të ta presësh në kubik, apo jo? Ta presë në kubik. Dhe e kam më kolaj. Po, dhe si e kuptojmë ne me freskim. Shojmë gjyrën, shojmë haromën, pra kemi disa mënyra për të testuar cilësin, shije, përmes aromave fantastike nga erëzat si qëtash naturale, këto janë mënyrat se si një konsumator mund të degustoj dhe mund të testoj, duke qënë se konsumatorin në ditët e sotme, si që jemi tashmë të vetëdishëm edhe në DNI, është më tepër selektiv, më tepër ndërgjeshëm në përzjedhjen e produkteve, aqë më tepër në një trek masiv, ku i ofrohet shumë dhe shmëri produktesh, ndaj duhet jemi vigilent të zgjuar smart, me që nëse do këtu. Po. Në përzjedhjen e kompanive dhe produkteve që përdorim për të ushqyer familjen tonë. Ne duam me infektojme nga njëra tjetra. Sa shprejtë të kësaj vajzës marrë dhe të qojnë në shpiri, si jo këtu. Sa të doni ju? Sa të doni ju? Sa që kam, të që shprejtë kam unë këshu të përhershme, kam thuj do një që. Po ta njëne, dhe të një të gjitha, dhe mos anë gjithë pulluar. Se ti ke shumë, do më thëmë, po të filloj. Shofim pak recetën, po gatuajmë qullë me salam pikant në furë, e kemi për në tavë, këtë po, mund të avendosim të tava që kishim për byreku. Po edhe kjo në varësi të produkteve që kemi, shojim 300 gram salam pikant për mban kjo recetë, 10 gram gjalp, 500 ml qumësht, 200 gram miell misri, gjysmë qepe, kryp piper i zi. Kjo është receta që po e shihni në ekran,
do të ekzekutohet hap pas hapi, do të na ndiqni dhe bashkë me gatimin e kësaj recete ju ftojmë të komunikojmë, të flasim së bashku. Numrin e keni në ekran, mund të na pyesni dhe të na sugjeroni recetat tuaj apo të na tregoni rreth menus tuaj për ditën e sotme. Ku shtalla qumësht? Do ta bësh këtë tjetër apo? Kisha lëngun me çepa të byrekut. E lash këtu, këtë pak lëng mishi s'ka problem. Po. Shtova dhe qumështin. Mhm. Tani, po patjetër që jam ku jam. Për një tavë normale është apo bëhet shumë pikante? Jo, ja, mëse nuk bëhet shumë pikante sepse ne do të shtojmë piperin në kuq, nuk do të shtojmë. Po, s'kemi nevojë kur përdorim këtë lloj sallamësh, nuk shtojmë shumë erza e qartë. Një rrugë dy punë. Na e siguroni sa e erzat natyrale. Përshëndetje, kam mbritur një telefonat. Mirëmëngjes së bashku. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Alo, Niki, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Si jeni ju? Jeni shumë të mira. Faleminderit. Pse që nge kështu si e lodhur? Kush je njërë, nga telefonon? Unë e lodhur kërse. Unë në këto nga Tirana. Êshtë edhe kjo koha pak e zymë të? Jo, nuk kam qenë mirë fare kësaj periudhe. Nuk e dija në i virus, në i diçka. O, të shkuara! Ka mundësi të shkuara. Jo, pak ishe... Faleminderit. Mundohu të forcosh imunitetin? Që të kesh më tepër. Imunitetin me çfarë po forcoj, më thuaj. Duhet të konsultohesh patjetër me mjekun tënd të familjes. Ë? Kjo është rruga më e mirë. Jam përmes ushqimeve gjithashtu. Kam bërë analizat vizita. Janë mirë analizat, si të kanë dalë? Po mirë më vendarë, nuk më vendarë a shqipësarë që mund të shuaj këputë me dhe dërmume. Duhet që e parat marrësh ti situatën tënde në kontrol, edhe të mendosh që je shumë mirë. Kjo është gjë e parë. Të bësh pakecje, të hidratohesh, të ushqesh mirë, këto janë këshillat që mund të vinë prej nesh. Më pas e ka doktorit, të falenderoj shumë që je duke na ndjekur, edhe pse je pa qef, mundohemi që t'ju japim sa më shumë energji pozitive, më mendoni që edhe prapa këtij ekrani, edhe ne kur vim këtu, mos mendoni se jemi gjithkohon me këtë energji, apo me këtë humor, por gjithsesi, njeriu, patjetër ti Albana si e kalon, kur ke një gjendje kështu, si debules. Si debules? Apo, s'ku ndodhë në një. Pra, një, vetë mosha që kam 54 vjeç, normalisht kam debulesa dhe mund kemë edhe shumë debulesa. Jo të gjithë jemi të shëndetshëm, kemi dhe në shfundje tona, problemet tona, por duke qënë prani ush, duke pas për të gozën këtu me energji, si kur se i gjithë stafi, e kaloj. Sa urem në punë e kaloj, sa shkoj shpi bëjmë e smurë, të slim fare. Pa, atër do kërkojmë të zgjasim, pa, të pëjmë gjithë para ditën e misionin. Presim një të tërë telefonat, shpresoj që të gjendemi mirë, besoj që edhe kjo pjesa e vjeshtës, është një lloj monotonie, një melankolie që e kap pjesën më të madhe të konsiderueshme të popullsisë. Mund të jetë një debulesë e tillë. Shtuam miellin e misit tek qumshti dhe ndërkohë dëgjova telefonatën. 500 ml qumësh, 200 gram një qull miell. E largoj se kaq më duhet. Po. Përdorëm miellin e verdh sot nga Atlas. Mund të bëni pispilin tuaj të preferuar, keni një recetë këtu mbrapa me pispilin, nëse nuk e dini ta gatuani, e keni aty. Me presh, përshëndetje, kemi telefonat, besoj në linjë? Alo, përshëndetje. Mirë se erdhe, përshëndetje. Si. Jemi shumë mirë, po ju si jemi? Lumë që nduart. Faleminderit. Jemi asusim, pleqëri, po ju marim se ju e dhe shofim, se s'kemi këtë që të shofim, dhe në përqenjë shumë, jenit me kulusme të dyja, Alvana dhe ju e Miki. Të falenderojmë shumë të shumë. Dua të thëmë një gjë, Miki, pse nuk i ndjeni më të çfarë ju e YouTube-i. Se që më nga jaj që edhe nuk i kam pa dhe nuk i shok së të qizje. Në YouTube janë të gjitha. Pa dhe atë i nëzirni të dhe i shikoja zdo dit edhe gatuja janë që të dhe juja. Po, zonjë, nuk ka shanse që të farëndot këtu live të mos jetë në YouTube. Kliko reze djeli. Te videot, atje ku lexon video, i ke të gjitha. Para ditë edhe pa kliku reze djeli me që ku më dinë të Albana dhe juve më dinë që të dhe të dalim të dy. Po ne do dalim, kush do dali aty të rezit djeli? Atër, do të shkojmë në YouTube, do të klikojmë rezit djeli për zonjën dhe për gjitha zonjën atë që edhe nga kanë shkruar që se i gjej këtë biset, se i gjej këtë recetë. Shumë më thjeshtë,
Në YouTube klikoni Rezedielli dhe më pas keni opsionet. Aty ku lexon video, aty ju dalin të gjitha edhe të gatimit që ti sqaroj siç duhet zonjat, edhe videot e gatimit edhe të bisedave. Çdo ditë pasi mbaron emisioni live, stafi ynë kujdeset që të postohet gjithçka në Rezedielli dhe për të qenë më afër dhe për t'ju ardhur edhe si notification çdo gjë që postohet në faqen tonë, në kanalin tonë zyrtar, mjafton të bëni subscribe. Me ndihmën e ndoshta për zonjat që janë të moshuara dhe nuk janë fort të updetuara me teknologjinë, kërkoni ndihmën e dikujt për t'ju bërë sa më të thjesht, sepse si e tha zonja, nuk arrit dot për shembull ti marrësh ti shënoi recetën dhe i shoh në YouTube. Vetë jemi shumë e saktë. Në 11 paçerek i keni dhe më herët, në 11 paçerek dalin të gjitha. Po, gatimi del në 11 paçerek është i dalit, që të tre. Po ja deri në 11 maksimumi se presim thaj. Që kështu i keni, po thjesht ka mosha si në naime që nuk mund të pa tjetër. Pasaj të unë fillimet e mija, të unë nuk... Edhe unë nuk i dija shkur të sapë në qëpar. E, thashe dhe këtë! Tani e të rinësat. E, thashe dhe këtë! Që fillimi ka direkt. Presim tjetër telefonat, sa të na bëhet gati salami pikant të jetë pak më krokant dhe të shpërthejnë ato aromat dhe shijet. Ju mirë pres, përshëndetje. Alo. Përshëndetje. Flasë nga Pogradeci. Nga Pogradeci të përshëndesim. Jam Durata nga Pogradeci. Njësër dhe dashë. Të përshëndes shumë për emisionin. Faleminderit. Gëzohemi që jeni mirë. Gjithashtu. Edhe ajo Albanës i lumë shinduar pra të pulën me petë që beri. Faleminderit. Edhe për drejt pulë me petë kemi berë sot. Asa mirë, pas kemi qëlluar. Qënë kemi në një sinkronë dashur Durata me drekën e sotme. Po. Si e bore ti? E bore pulën e lë ashtu si ç'është apo e preven në pjesë, në copa? Jo, e prevem në copa, copa. E bore më pak më të thjeshtë, më praktike. Ne kemi pak më televizivisht për ta serviruar, se pastaj në copa do ta ndajmë edhe ne. Atë, zonja Durata, po çull me kemi bërë çull me pulë. Çull me sallam ke bërë ndonjëherë? Jo, nuk kam bërë në njëri, apo e shëgoj Albanën. Po mirë, kur s'ke pasur asë lloj mishi, që ke bërë? Po kemi bërë kështu qull me djathë. Ate është, që a zgjidhje e mirë, që sepse ne i duam pak proteina në nga duan. Edhe më ekonomike, edhe problemet e përshije. Po, është zgjidhje shumë e duhur, është vërtet vlerat e tua i ke marë, proteinat po, drithrat po, gjatë ka vendosu shumë pak, qepa që është e duhur. Po e po. E kam po. Po e po. Ska gatim pa qep, themi drejtë. Po, e vërtet. Gatim pa qep nuk ka. Ja, te po e po, shtoj dhe i qikës vaju në këtu, sa t'ja marë pak fare mentë, sepse me ndimën e ujtë. E tresim më mirë qepa. E tresim më mirë edhe me pak është fare krypë. Sepse nuk duat të shtoj kripë se ka pula. Ka pula, ka pula, ka salami, po. Salami dhe lëngu i pulës që shtuat. Salami po e po që është pikant, pra ndaj nuk shtova as piper, as një gjë. Edhe këtu e kam, tani... E lëm pak qepën dhe pëtë pak dojnë dhe Durata. Apo bieshin po gradec, apo jo? Po, si, është. Bieshin, që nga gjithë zëndi këshu me reshje shiu. A tham shi, ja pra shi. Janë gatime fiks për ditë me shi. Përveç fasuleve. Të falenderojmë shumë, të rojmë një ditë të bukur. Shumë falenderit, për gjatë të këndshme. Të kimi. Gjithashtu dhe juve. Miro pafshim, gjithë mira. Miro pafshim, falenderit për telefonatën. Do doja tani një përmbledhje të recetës. Kemi gatuaj me salamin pikant Isai, e kemi prerë atë në kubik, e kemi kaurdisur pak, kemi shpërthyer aromat e erëzave që janë pike fort e këtyre produkteve. Kemi 300 gram salam pikant Isai, 10 gram gjalp, 500 ml qumësht, 200 gram miell misri, gjysmë qepe, krip piper i zi. Ky salam mund të përgatitet vetëm për qullin, po mund të përgatitet për omleta, mund të përgatitet për gatime të tjera të tavës, apo jo Albana, se ti ke më shumë kështu ide për të çastit për të cilë. Sa ide që ka për makaronat gjithashtu, makarona që të jetë në formë supe, makarona që të jetë në formë sallate. Pastisja, pastisja fshati që tjetë me sujuk, shumë i mirë, se po se i donë dhe sujukun dhe salqicet edhe tjere, tjere, hapa frigoriferin i pash një herë edhe. Tani po provoj këtë që e vërtet që është djeks.
Po. Tu a, të shihen pikante. Nëse ju do gatuani, do keni pak fare kujdes, jo në masë të madhe. Pra nuk është e thënë që gjithë kjo masë të vendoset këtu. Sepse është djeks, asë lloj erëze, edhe kripa duhet të jetë me karar. Tani, të vi prapun. Po të... Të vi prapun. Të vish. Prosciutto tani që fëmijët... Që janë frigoriferi hynë që nga plot. Po, si. A ju thash që parë që vim edhe me konfekcione më të mëdha, që sigurisht janë për salameri, biznese, kujtun të tjera, që mund të mere në paketime më të mëdhaja, për shumë prosciutto e pulës, ose kur keni ndo një sebep, që mund të gatuani për shumë persona, gjithashtu prosciutton e derit, në cilësia maksimale. Po të vendosë përsëri në frigorifer dhe salamin Milano i saj me shijen speciale. Të gjitha këto konfekcione janë dhe në paketime familjare të vogla se që morëm ne salamin pikant. Në thjesht për t'ja u vënë në DNA. Kështë përveshën time të mamë. Kështu që i bi, këtu i bi, ja. Kështu. Ka dhe produkte të tjera, po herët të tjera do t'i sjellë, tani. Po vjen pak salam, po vjen... Na, këtu. Baruaj me recetën. Ta vendosim në tavë, se duhet të shkojmë tek publiciteti. Atëherë... Të përfundojmë. Do edhe pak sfare, do shumë pak, gjegjuni, shtoj pak uj, nuk e zgjat sfare, e shtoj këtu direkt, tek qulli, pak sfare, uj, që të bëj o shplarjen e tiganit, i jap një përzierje të mirë, aq të mirë, shiko, fillojnë tani salami, qepa, e gjitha bashkë, nuk duhet të lëngje, duhet jenë pak të bolshme, përse? Përse du t'jen të boshme? Opa! A zararmadhe që je. Për këta arsye, që duhet t'jet pak e qullët, niki lugën e divet, edhe... Samir, nuk nga pas kanë qitu fare. Aq, njefton. Tani këtu, ku e kemi, i japim një. Op! Dhe, në ndzirim mirë në tavë, do futim tjetërën. Me një pila direkte në furë, asgjë tjetër, asgjë tjetër. Ja, nuk do shkojmë askund, pasjel edhe pullën, sepse na duhet të vendosim tavën tjetër. A vash. Uasa e mirë pas ka dalë. Petët janë fryrë, qëfar pamje dhe qëfar arome. Si mund t'ikë një publicitet? Për të gabi, pra ja! Pa parë këtë tavë fantastike. Qëfar arome dhe qëfar shie, të lumë shi nduart. Ja, vendosim tavën tjetër, pastaj që të do t'jemi në të njëjtë nivel. Por, nëse do qëndroj këtë bërë... Më falë, thash bërek. Më falë. Po, bërek do t'a shuenë. Kjo pull në petë duhet të konsumohet eftot, jo e nëzetë. Mbi petë, pull mbi petë. Nën pet, bjurek me pullë edhe me pet, si të doni ju. E lëm tëftohet edhe, dhe në mirat mirat, dhe kërë përgatisni, lëreni pak tëftohet, të përthiti lëngja. Mund t'i shtoni, po të doni ju, mund t'i shtoni edhe pak djafë ka shkavall të grirë, të fort, nga i fort, ose djafë i vis, se jep një shkje shumë të veçantë, por originalja është kjo, autentikja është kjo. Ja, ku jemi rikëthyër për të vazhduar punën në guzhinën tonë dhe për t'ju sjellë tani një recetë të shpejtë, të thjeshtë, sigurisht, me pak produkte, qofte me kunguj, me kungulleshka. Kemi zgjedhur këto kungujt me këto jeshilën e erët, duke qënë se i kemi dy variante në treg. Ti lexoj produktet? Lexoj produktet? Ti tregojmë të gjitha produktet që na duhem për përgatitjen e këtyre qofteve të shishme. Keni kujdes që kungulli ka sasi ujë, kur të bëni atë grirje, në rende o t'i grimne, apo? Në rende, në rende. Mirë, shofim produktet e tjera që na duhem për përgatitjen e qofteve. Produkti kryesor janë kungujt, 3-4 kungujt të bollshëm, të cilat i filluam direkt pa ja hequr atë shtresën e ashpër të sipërme, do t'i grirë albana në rende, dhe shojmë dhe produktet e tjera. Na duhem 2 vez, qep, ju lutem regjia, recetën e kungujve, të qofteve, kemi 2 vez, qep, krip, piper të zi, hudra, dhe pastaj për ta aromatizuar mund të zgjidhni në energjikun, bim aromatike me shumicë.
Pra që Majdano, të ketë sa më shumë aromat mira. Ju, po shumë, shumë i shkon. Dhe pa tjetër dhe mjeli që do të jetë të gjitha produktet. Në përmasat për kafe i keni të shkruara në ekran. 4 kunguj të njom, 4 qep të njoma, që i kemi grira aty, po ashtu një qep e that, 2 kokra ves, nene gjik majdanos nga një tuf ose gjusëm tufe, mjel që fryet vet. Ja, nga atlas, farin ap, këto me ngjyrë portokalli, sigurisht hudrat, krip piper të zi për të regulluar shiet. Fillojmë nga puna. Grim, dhe pjesën më të gjërë, më hapësira më të mëdha, kungut. Kungut i kemi larë mirë mirë, larja shumë shumë e mirë është me sot. Mos ju shqetësoj fare që është lëkura, sepse lëkura ka vitaminën e vetë. Tani, që t'jem edhe më e duhu, uj nuk më duhet e duha këtej. E filloj edhe një kungull tjetër. Nuk i shtrydh që t'kem që t'u heqë lëngjet, sepse kam mjellin fryrës dhe a që mua më duhet, nëse ne duham t'i shtrydhim, shtojmë, t'eqim lëngun, shtojmë dy vezë. Nëse i lëm të tila, shtojmë vetëm një kokër vezë. Mjeli dhe veza e din shumë shumë mirë që janë lidhse goxhatë mira të një gatimi. Po. Do t'a lëme kaq, sepse që t'kem edhe unë kohën time, e t'i largohë. Po e më dy të parat, ju për të bërë sa më te për sasi, për t'i patur dhe për një ditë më pas, për t'i vendosur fëmijëve të kutia ushqimit, për të shoqëruar darkën, për të shoqëruar bashkë një recetë tjetër. Kam vendosur vajnë bimor. Që duhet jetë ingrohur para përkisht. Pra, i kemi kryrë kungujt. Ja, kam e pjesën të jetër. I largoj. Mas u shqetsoni nëse do të lëshojnë ato lëngjët e veta. Lëngjët e veta do të lëshojnë se në na duhet. Dhe kemi thënë që vitaminat... Nuk duham që t'ja hedhim. Vitaminat që ndrojnë... Të lëngu, të lëkura. Po, se kam parë disa gatime që e largujnë atë lëngu. Po, pëse të largujnë, sa jo përmban shumë vlera. Marë. Në në gjikë të freskët. Gjikë të freskët, o. Larguj pak i ganim. Marë majdanozin. Dhe tek majdanozi, e mirat mira dhe është. Pra nuk më duhet t'i kaloj në blender, fare. Tu kam qepën e thatë. Dhe qepa e thatë, kam edhe qepë të njomë, sepse japin shije të veçanta. Qepë për qepë është, për japin shije të veçanta. E narkoj dhe këtë duhet. Do të shtoj. Hakës. Piper, nëse doni ju, dhe të dalë shumë shumë mirë, atë salamin pikant që unë nuk i lëshoj fare, shumë shumë mirë mund të agri. Dhe e kalojmë këtu, nuk shlëshoj asë një loj erze. E lidhë më mirë, i jep një shije akoma më të veçan, normalisht kemi marë masën e karbohidrateve, pa tjetër kemi marë masën e shqeqernave, dhe jam ku jam, përse jo. Dhe jam ku jam, po, në shikoni që ka... Po, në base edhe të rëndja të bëmë kur. Êshtë, po, është një alternativë shumë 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 e mirë. Jep një shije akoma dhe më të veçantë. Ja, jep një shije akoma dhe më të veçantë. Pra në to, besomëni pra të që farë themë, po. Të recetave. Pra nëse ju e keni në shpijë. Të rastësishme. Po. Vetëm kjo nga deri nga skenari. Të gjithë, ja. Bën nga indëryrje kështë të shafi. Shumë shumë e mirë, për shumë, kur ju bëni, groshën. Pasule, shumë e mirë. I keni këto fundoret, vërni të tila me qepë, të zjejnë avash, japi një super shije. Asgjë nuk është për të quar domë, si domos në këto ekonomi që është tani. Në ku t'i reciklojmë, jo t'i quajmë domë. Ja,
e ka konsumuar deri në asht, deri në kokë. Sepse ajo copa që na mbeti ne, do o do fashe dhe pas ca ditësh do të hidhesh e poshtë, kështu që ne nuk lëm asgjë të shkojë te koshi. Absolutisht asgjë. Jo, edhe një herë të lutem, edhe pak as fare këtu, do të ndos. Edhe thelpit e hudhrës. Janë pjesë e recetës. Nëse unë vendosa këtë, po të vendos hudhër, e bombardoj. Nëse keni pa mishin pa tjetër, sepse është një recetë, kjo është recetë në vete, pa asë loj mishin edhe produkti të mishit. E lësi që kam, unë e kam prandaj. Jo, nëse nuk e keni, do të ashtoni hudhërën, po. E largoj, se nuk më duhet. Kemi një kombinim shumë të mirë. Gjëja e mirë në qoftë se ju doni të bëni, qoftë me patate, vendosni salamin pikant. Kate për shije, në vend të miqit të grirë. Është më ekonomik, patjetër që është më ekonomik. Është i përpunuar disa herë, sepse dhe ne dhe mishin kur duam. E thola këtë për të shoqëruar. Dhe mishin kur duam, ne duhet ta grim mishin 2-3 herë. Pra duhet ta kalojmë në makinë grirëse 2-3 herë. Që të arrim atë cilësinë e duhur. Për t'i dhënë atë fryrjen që ne duam, pa tjetër, tek keku për të mjeli për kek. Do të shtoj. Pra na bën lidhjen dhe na mbledh lëngjet e lëshuara nga kungujt dhe nga veza. Do të shtoj një vezë. Përzije mirë. Pra shiko. Pra i përzim një me lukë, pra të do të përdojsh duart, po për të një kapë mirë. Kungulli vjen pak i ëmbël. Dhe shtoj, ka i shkrip. Keni, qofë që të ndryshme. Me kunguj, kunguj me djathë, kunguj me jeshilliqe, me barishte, me spinaq që mund t'i vendosni pak nëse juve ju mungon qepa e njom, vendosni bishtat të spinaqit. Unë kam vendosur trupin pa bishta. Pjesën e bardhë. Kam bimët aromatike dhe me ndimën e mjellit. Bëj lidhjen organike të produkteve. Pa imponuar asë një gjë. Ja. Vendos tiganin. Mos pretendoni të i bëni me dorë, topat. Bëhen lukë. Nuk kemi. Tjetë që mund kemi dhe format e regullë, dhe nësë ju doni të jepni atë format e regullë me dorë, shtoni sasin e mjellit. Nësë unë shtoni sasin e mjellit më tepër, unë i hej shien. Vëmëndja e shies largohet nga kungull. Pra unë do ndjej vetëm shien e mjellit. Dhe kam bërë petula me kungull. Nuk e duat të gjë. Po, e vërëndësishme kjo për këtë petula. Nuk shtojmë sasit të tepruara të mjellit në këtë rast, por që të përftojmë qofte dhe jo petulat. Pa tjetër që më duhet... Si të shdo brumë, duhet të qëndroj pa dyshim. Ta provoj pak. Shien. Për sasin e kripës, për sasin e aromave. I ka dhe në aromë, besoj dhe produkti pikant, po. Ja, ka që më duhet? Është pak. Sa më shumë të, po, sa më shumë të gjendrojmë, më shumë lëshohen dhe lëngjët. Kështu që kam përshtypje se kjo është një nga brumrat që s'duhet të gjendrojmë. Jo, absolutisht jo. Se sa më shumë të gjendrojmë, do në lëshohen lëngjët. Kështu që jemi në regull me... Jemi në regull me ekzekutimin në qas. Po, presi të mbrojmë tani. Edhe. Luk, i shtojmë. Një vaj të ngrohur, shtojmë të gjitha qoftet që kemi përgatitur. Nëse unë ta kem vajnë që të digjet, normalisht do të digjen të gjitha anësoret,
Do të marrja atë pjesën e errët, kafe të errët, dhe brenda do të jetë qull. Pra, mos pretendoni dhe mos u gëzoni aty vaj që digjet. Vazhdojmë, pështojmë edhe të tjera, ataj sa në nxit tigani. Pastaj, nëse do të gatuani përgjatë drekës darkës së sotme, pasi t'i keni skuqur, keni mundësinë e një pjate kosi, për t'i shoqëruar apo në një salce, që i lyen dhe shijojnë shumë mirë. Shiko si duket masa që është e mpiksur? Sa të kapen ato, pas të kthehen kollaj nga ana tjetër. Do bëhet një masë tjetër, edhe janë në rregull. Mesin e dua bosh, që të ke mundësi unë të arritë dhe të kthej. Po, ti, që ti kthesh. Të lumshin duart. Faleminderit. Do pakuj. Dua patjetër që mundova sot me gatimet. Jemi drejt përfundimit të hapësirës tonë. Në duar dhe kudo mbajmë gjithmonë shoqëruesin kryesor të ditës tonë, siç është uji Bilajt. Ka edhe variantin tjetër roz, nëse ju e dini në për supermarkete, që është uji i gazuar, se ka persona që e pinë shumë edhe ujin e gazuar. Pjesa tjetër sigurisht për ujin Bilaj, që është kaq i pastër, na freskon në çdo moment të ditës, është një uj i lehtë në minerale, i përftuar si gjithmonë gjatë proceseve të avancuara të teknologjisë ultrafiltrimi, duke na ofruar një uj të lehtë në minerale të bazuar si pas cilësisë që rekomandon dhe kërkon në Organizata Botërore e Shëndetit. Mos haroni të hidratoheni, mos haroni të konsumoni sa më shumë ujë për gjatë ditës tuaj, mos haroni të vendosni fëmijëve me vete ujë në mënyrë që dhe ata të hidratohen dhe shpeshherë nga mungesa e hidratimit ne ndihemi të debult, ndihemi pa fuqi. Kështu që kontrolloni sasinë e ujit që pini për nevojat e organizmit për të ndihmuar të gjitha proceset e trupit të funksionojnë dhe mos e pini ujin të ftohtë në akull, duhet të pihet gjithmonë në temperaturën e ambientit 15 deri në 18 gradë Celsius. Kjo është mënyra ideale e konsumimit të ujit, jo ta konsumoni atë me një herë, asnjëherë kur jeni të djersitur që merrni dhe ujin nga akulli, sepse do të ishte një shok për organet, sidomos për mëlçin. Kemi folur herë pas here për këtë gjë. Mos haroni të zgjidhni ujin cilësor në konsumimin tuaj ditor. Merreni ato me koli që ta keni më mirë të programuar gjatë ditës. Unë këtë paktën kështu kam filluar të bëj, marr ato kolinë plot dhe këtë gjatë për gjatë ditës në vijim të bëft mirë. Tani, bëjmë një përmbledhje të recetave për ditën e sotme, të cilat të gjeni në kanalin tonë në YouTube, e theksuam dhe pak më herët për këtë, duke qenë se patëm edhe pyetje nga zonjat, ku mund t'i gjejmë. E kemi nisur me pulën në pet të thata, të aromatizuar, të freskuar, të bivendosur në këtë sasin e yndyrës, që t'i api butësi, shije dhe lëngun, që zjen pulën gjithashtu. Nëse i doni produktet, po ja u lexoj edhe një herë. Kjo është receta. Pas pak do të jetë video e përgatitjes së saj në YouTube. Në kanalin ton Reze Dielli, ju lutem na bëni dhe subscribe dhe çdo postim pastaj ju vjen me një thirrje. Një pulë mesatare, 600 gram miell për gratë që do t'i përgatisim petët vet në shtëpi, plus 400 ml ujë për sa i takon sasisë së petëve, i hapni, i pishni ose merrni një pakë me petë të pjekura të gatshme. 2 kokra qep, 100 gram gjalp ose margarin, pak niseshte, vaj ulliri, krip, piper i zi. Asgjë e vështirë nuk ishte, vendosni petët në tavë njëra pas tjetrës dhe i njomni me garushde me lëngun e pulës. Më pas, vendosni pulën e zierë sipër, pak gjalp që të marrë këtë ngjyrën e bukur dhe direkt në furrë për t'u pjekur. Kjo ishte receta e parë. Receta tjetër, që ishte një tavë ose një qull me salam pikant të vendosur në furrë dhe besoj se duhet ta sjell, që ta tregojmë procesin deri në fund dhe produktet që do t'i tregojmë tani. Ja, si do ishte pamja e tavës, salamit pikant i saj me qull me miell misri. Ja ta vendos këtu përballë dhe bashkë me tavën edhe produktet na u desh salam pikant 300 gram, 10 gram gjalp, 500 ml qumësht, 200 gram miell misri, gjysmë qepe, krip, piper i zi. Edhe kjo recetë pa tjetër në YouTube.
Dhe qoftet, qoftet me kunguj. Në kunguj jeshil, të cilat do t'i servirim me një salcë që sapo e përgatiti nga Albana, që ka brënda një kosë të trash, apo salcë kosë që arjo dhe tjetër këtu Albana? Hudër? Jo dhe hudër. Dhe pak kryp. Ma azi tjetër nuk bërë nga të mojë? Jo, shie unike këtu. I lë, të gjitha lëngjet, shite, mosu nxitoni, mosu nxitoni, të gjitha lëngjet të përfiten e të kryohet ajo shtresa e fort që kur i vendosni pironin, mos të qahet. Po, do t'i këthejmë, do t'ken marra të faqen e kuqerem. Do akoma, përse është e butë, është që është e butë. Po, receta u kuptua, o dha, disa domate, do t'i servirim, kemi fotot që do t'i... realizojmë pas pak për t'i postuar në rrjetet tona sociale, në ndiqni në Instagram apo në Facebook, nëse keni Facebook, në ndiqni në Facebook, aty postohen edhe të plota videot, nëse nuk na gjeni në YouTube, kështu që të gjithë kanë Facebook, klikoni aty në Reze Dielli për të marrë recetat dhe përbërësit dhe mënyrën e përgatitjes atyre. Të lumshin duar. Faleminderit. Fundjavë të bukur, shihemi pas pak me Reze Dielli me bisedën tonë. Mirë se erdhët në Reze Dielli, jam në një panel shumë të këndshëm në fakt, do ta marrim shtruar e do të flasim për lajmet rozë. Duhet thënë që prej kohësh ato që ndrojnë në institut kryesor, apo të gjenë atë vëndin, strukën, aty dhe janë më të ledzuara, duhet thëmë, për të marrë vesh, për të kuptuar, apo thashe themet që na vinë nga personajet të njohur. Si ka qënë kjo verë, cilat kanë qënë lajmet më të klikuara, më të komentuara, për personajet tanë të showbizit. Dhe ku më mirë se me Klotida Harkën, që është gazetare e showbizit dhe di shumë e shumë për VIP-at, apo jo? Jo, e shumë e asë. Shku duha të afemur, nuk pastaj. Dimi aftushë, pa, dimi aftushë. Se nuk duhet në dalë namin, kështu që di më shumë se sa duhet. është mirë të dish se sa më shumë se sa duhet. Informacione është kushtet, pa e përbuar. Dhe Meridian Ramçaj në rolin e opinionistit sot, për verën rozë, mirë se erdhe. Në formë, juve në fakt jeni për t'ju bërë vetë lajme. Po, por me peshën përse. VIP. Me peshën kemi qënë në sezonin e shkuar bashkë. Po, që të vazhdoj. Si po shkojnë gjërat? Shumë mirë. Punët më thej që s'ke pushuar fare këtë sezon. Akoma këtë sezon, besoj nga mesi shtatorit do fillojë çik pushimi. Dorë të pak të njerëz që fillojnë nga fundi. Po, do të thënë që çik vera ka qenë, kanë pas goxha angazhime, kështu. Po, do të flasim edhe për projektet e gjithë secili, dhe gjithashtu me Atalanta Korçykun, prezantuese dhe ish mis, mirë se erdhe dashur kënaqësi. Faleminderit. Ju të duaj jeni për herë të parë në Reze Dielli, kështu që falenderoj shumë. Shpresoj të ndiheni ngrohtë miqësisht për temat që kemi prezantuar. Në fakt kemi zgjedhur disa tituj të lajmeve që kanë qarkulluar përgjatë verës, lajmeve të mediave rozë, lajme rozë, personazheve të ndryshëm publik, po jeni të lirë të komentoni dhe të nxirrni të tregoni se cilat lajme kanë qenë që kanë bërë më shumë zhurmë, më në zë, duhet të thënë. Ta nisim me Klotildën për shkakun, cili ka qenë lajmi i parë i verës. Lajmi i parë i verës ka pasur shumë fakt, po i pari si lajm që ka ndodhur, që është komentuar më shumë. Në radhë, po që është komentuar më shumë në top listë. I pari në listë në top listë. Tani ka pasur shumë ngjarje, por më mirë ta nisim nga Flori Momajesi. Sepse është një personazh që është ndëruar si një lloj fantazme në kuptimin e mirë. Më thonë si ai Michael Jackson, si Michael Jackson që thon jeton apo s'jeton. Për Florin thuhet, do kthehet në muzikë apo s'do kthehet në muzikë. Dhe kjo mënyra loja, nuk po them loj, po them një lloj si thua mungese që të gjithë po kërkojnë që ai të rikthehet. Kështu që pas një mungese të gjatë, kjo lloj mungese ka bërë zhurmë. Kjo është ideja. Ndërsa unë do të quaj si torta e gjitha festave që nuk ka qenë asnjëherë prezente, domethënë në fundin e festave nuk është nëse asnjëherë qiriu për t'i fryer. Janë bërë koncerte pafund besoj, por gjithë presin koncertet e Florit, gjithë presin janë ka dalë hite pafund, por gjithën kur do dali hiti i Florit, kur do dali kënga e Florit, besoj i ka munguar shumë tregu, thën vërtetën. Ai ka kuptuar tashmë se sa shumë e duan njerëzit, sa shumë po e presin rikthimin atit. Unë uroj që 2025 atë jetë viti i Florit, kam një parendin që do jetë viti i Florit, do bëj një koncert që do thuaj besoj çdo do pritshmëri të mundshme. Pse është rrequr? Dini gjë çfarë ka ndodhur me jetën e tij, me karrierën e tij? Është një heshtje që do ta mbaj ai
hermetike, sekrete. Në fakt ai ishte një paraqitje të rrallë, thon titujt e ndryshëm në një nga ditëlindjet e një prej personave të tij, ka nxjerr thjesht një foto, kaq. Po jo se ka treguar patjetër që patjetër që ai po merret me diçka dhe ajo ka nxjerr një tip status, një tip foto ku thot pak flor me gjurmët e gishtave që tregon identitet. Do të thotë, simbolizon identitet që do të vi me një gjë të re, që mund tjetë pa tjetër një koncert recital, si shta dhe Meridiani, sepse këtë pak flora i ka përdorur para 2 vitesh, 2022-shin, ku ka bërë një listim të këngëve të ti më të bukura, dër vite, dhe këtë nostalgjine për këngët e ti e ka tituluar pak flor, kështu që unë mendoj që a i popunon për një koncert recital, pse ka munguar, naturisht që është një artist i vërtetë dhe ka bërë atë që i kanë dhier zemra, ka dashur të pushoj për të rikthyer në një mënyrë ndryshe. Ja që mungesën ja kanë dhier shumë fansa dhe gjithmonë e kanë kërkuar për të rikthyer, po ashtu edhe artistë të tjerë. Mbaj mend vetëm ditë më parë kemi patur artistin korçar të serenatave, Mjallaq Andrean, i cili bëri thirrje publike nga kjo studio për të vazhduar një bashkëpunim të lëmë pezu shumë vite përpara ku kishin atë këngën shumë të njohur dhe shumë të dashur, ta dish ti shpresoj kjo zemër, dhe artisti korçar, po, i bëri thirrje për të vazhduar një bashkëpunim dhe na këndoi një fragment të këngës që ato e kanë lënë përgjysëm. Kështu që shpresoj që edhe në këtë bashkëpunim të kërkuar nga një artist i rrallë siç është Mjallaq Andrea, të ta ketë dëgjuar dhe të jetë patjetër në vëmendje. Po kërkojnë të gjithë. Kemi çfarë të themi më. Të gjithë kërkojnë. Është përfolur edhe më përpara për lidhjet e tij, shumë media kosovare dhe shqiptare kanë komentuar lidhjet e tij, gjithsesi mbetet për të provuar në rrugën artistike së pari. Që ti prekim të gjitha aspektet me Meridiani, vetëm anën. Është përfolur shumë jo gjendja e tij, un për vete personalisht kam pas fatin që vjet ditën time ta pres tek shtëpia Florit, ka qenë një ndër Po ti jo këtu i brëndshëm fare. I brëndshëm nuk mund të them që jam, jo nuk mund të them që jam, por di them vetëm kaq që ka qenë në ditët më të gëzuara të mia sepse un Florën e kam hillur, jam rritur me këngët e Florit, është nga njerëzit që kam thënë është legjendë e gjallë për mua, është mjafton të marrë diçka, Stir Lapsin dhe për 2 sekonda e ka për detyrë qoftë një fjali ta bëj hit, sepse e ka çdo gjë të ndier. Edhe un them vërtet e pa shumë mirë emocionalisht, e pa shumë mirë shpirtërisht. Mendoj se mund të jetë duke përgatitur diçka do zoti, po, sepse çdo njeri po ta vëmë edhe këngëtar më të mëndë në botë, edhe tekstuesit më të mëndë në botë, aktorët më të mëndë në botë kanë pasur një periudhë reflektimi, një periudhë pauze që janë shpëtuar nga përditshmëria e tyre që i ka lodhur kjo showbiz, ja kjo gjë që të shkatron. Po, fakti që si e ka komentuar, sepse do lidhë Adel dhe tha që do shkëputen për pak kohë me. Po, ka dëgjoj, ka mënyra të ndryshme njerëz që shkëputen, largohen. Dikush domethënë nuk do të tërgoj fare, shkëputet nga e përditshmja, rrin tek ajo strofërave që ka, mund të krijojë, ndoshta në atë moment ai mund të ketë momentin më të mirë për të krijuar, për të shkruar diçka që do të frymëzuar, po ndonjëherë edhe problemet familjare mund të ndikojnë se thuhet që edhe largimi nga jeta nënës ti izoloi pak dhe ndikoi. Por edhe në 2018 duhet ta themi që Flori e ka bërë një paralajmërim të tillë, por thjesht ka pyetur fansat. Dua që të tërhiqem, ka thënë, por nuk e di se kur mund ta bëj këtë gjë, kështu që nuk është kaq e papritur. Për ata që kanë qenë të përmendshëm, e kanë lexuar ata që ndjekin në mënyrë të njëpasnjëshme dhe hapa sapi. Kalojmë tek titulli tjetër i mediave Roz, Smana Zemi ndes sherin Kosovë-Shqipëri përmes një deklarate ku ka treguar dhe ka thënë pjesë Meridian. Dhe ka thënë që ju bëni emisione të mira në Shqipëri, por në Kosovë kemi filma dhe seriale më të bukura. Po, prandaj vjen te këto emisionet tona edhe këto filmat tonë kur ftojnë te dekalogu ku që zihet këto se nuk dim të bëjmë ne. Prandaj janë duke marrë regjisorët tan atje për të bërë qoftë edhe show dhe spektakël që mundohen ti kopjojnë sado pak. Kështu që nuk i harri fare, nuk i hy fare këtyre diskutimeve, domethënë krahasime se un vazhdoj të them që jemi një, pavarësisht nuk e di pse është, disa ta herë që në fakt vin provokime për te. Domethënë nga Kosova është qëllimshme për të bërë zhurmë. Po unë mendoj që është qëllimshme, mendoj që mund të jetë edhe paguar qoftë edhe nga unë mund ta them edhe kështu fare, qoftë nga Serbia e paguar për të futur një farë orrëtie, farë nxitje mes njëri tjetrit, sepse nëse duan të na përçajnë, kjo është mënyra më e bukur. Futo personat publik, person publik. Unë ata se quaj mas person publik, të paktën kishte një 10 vjet që ishte zhdukur as nga edhe nga ekrani, mbase ka qenë në një mënyrë marketingu për të rikthyer në ekran në mënyrë gabuar, sepse në marketing e dim ka marketing keq, ka dhe marketing të mirë. Nganjëherë ky marketingu keq është ai që fiksohet më shumë tek njerëz dhe ngel më shumë në vesh të sa. Po uroj ose skandalet ose të cilat
kanë treguar që të vënë në qendër të vëmendjes. Që të vënë në vëmendjes. Unë nuk e di domethënë de ku arrin kjo, të bëjnë këto krahasime, ndërkohë që i është hap dera çdo artisti kosovar, çdo këngëtar kosovar, bles më shumë performojnë këtu sesa në Kosovë. Ne kemi Vedat Ademin që i mirëgjit me Vedat Ademin që në Kosovë nuk është se kishte suksesin që kishte në Shqipëri. Pra do të thotë që ne e pranuam, e pëlqyem, sepse nuk kemi pas asnjëherë dallime të tjera Shqipëri, Kosovë, apo Malizi, apo Maqedoni. Përdesa flasim të njëjtën gjuhë, dhe gjuha që flasim është Shqip. Është Shqip. Dhe ku shkojnë jashtë, flasë Shqiptarë. Edhe këtë tjetër tipike e Shqiptarëve, në fakt, nëse ja vlen të thuhet, në rastin e personazhet në fjalë, jo vetëm personazhet në fjalë, por shumë personazhe të tjerë. Ne kemi pak tipologji shqiptarë të cilët shpeshherë kërkojmë të krijojmë ose të theksojmë veçanti ose ndasi ndërmjet nesh, të tipit. Ne mund të urrejmë për shembull kati i tretë, urrejmë katin e katërt. Jo po ne jemi më të mirët, jo po kopshi jonë shme imi se shkolla juaj. Ne gjithmonë kërkojmë të jemi të kajo pjesa fituese dhe të shajmë një pjesë tjetër. Si ku kjo loj në jep një loj knajsie, një loj avantajë që në fakt nuk është gjë e mirë, si të mos në rastë të konkret kur temat tila, si nacionalitete, përfshin dhe konsumojnë dhe pjesën e delikate të rastit Kosovës për shumë dhe Shqipërinë, fakti që është këputur. Kosova është veriu i Shqipërisë dhe të thuan fjalë të tilla kanë shumë theksim negativ brenda se sa ç'mund të mendohet. Mendoj që personazhet duhet të jenë shumë më të kujdesshëm. Koha vetë të fillojë ndoshta. Çiko, ne jemi të kulturës publike, ko mund ta ndajmë në të ardhmen, ne nuk i dihet kurse si vim breza. Ai mund ta ketë bërë me qëllim, siç tha Meridiani, kështu që. Po, kush më e kujdesshme sepse e bëri, kërkoi falje dhe të nesër bëri po të njëjtën gjë. Pra duke vënë shenjës të aktorë dhe artistë që nuk din bëjnë. Të njëjtën gjë kanë ndodhur me një Gjinov Vrovsin, Rona, se si e ka emrin dhe ai që vazhdon me provokime të. Atë ka qenë thjesht një pasnjësh, nuk e di pse ndodhin këto provokime një pasnjësh, sepse besoj gjithë kanë të freskët 99-ën. Se gjithon i hapëm deri dakord, po mos harrojmë që në 99-ën kemi ardhur nga një vit shumë i vështirë që siç është 97-a. Erdhëm nga firmat piramidale ku gjithë shqiptarët çdo kursim tyrin që kishin, e kishin lënë, e kishin humbur, pra ne s'kishim, ora s'kishim bukur shpitona për të ngrënë dhe kemi hap dyret me mirësi, me dashamirësi, me pasi lloj hezitimi, pasi lloj ndër dhe vazhdojmë ta bëjmë. Ndërkohë që ato vazhdojnë bëjnë nxitje, vazhdojnë bëjnë provokime të njëpasnjëshme. Se të them të vërtetën brenda 6 muajve kanë qenë 3-4 provokime të shpeshta, më thonë unë shpesherë ndjekë këto emision sportive në Kosovë dhe një televizor tjetër në Kosovë, që kam parë një emision sportiv gjatë kohës europiani, në kohën e europiani shpesherë kishte thuma dhe më thonë për kombëtarën tonë, për lojtarët tonë. Kështu që doli tha kjo, ne kemi Gjerdanin, kemi këte, ne nuk kemi farën të marim emra. Sepse në fund fundi qofë, sonë hytë marë e emra. Kam dëgjuar në panelet të ndryshme ku flitet që për shëmbull videoklipet e këngëtarve kosovar janë më profesionale, kështu që kemi dhe ne pak të pjesën. Po më shumë mirë, bravo ju qoftë. Ne nuk kemi gjelozia të. Pra, fakti që ne shkojmë i bëjmë atje, të rëgonë që nuk kemi gjeloz. Si njëri që është gjeloz, nuk shkojtë të një studio, kur jam gjeloz për moderatorën, se kur kam dike që nuk kam qefta kem krasa e kam gjelozi. Pra, ne zgjedhim shkojmë të më të mirët, absolutisht po, kjo të tregonë që nuk është, asë nuk ndjemi inferior, asë nuk është gjelozia. Po të ashtë dalë shtu është ti që janë gjelose kanë Gjerdanin. Fund farë po bëj avokatin e djallit. Kur kënohet hymi kombëtar, qëfar hymi përfaqëson Gjerdan Shaqiri? Ngretë këmë për hymin e Zvicrës, apo jo? Qëfar flamuri ka kur lozë me kombëtar? Pavarësisht se shqiptarë, nuk e mojë të pjesë fare. Por aktualisht, a i zotëria përfaqëson atë shtetë. Në një eveniment sportiv, kombëtar, a i nuk përfaqëson asë Kosovën e Shqipërinë. Përfaqëson Zvicrën, ashtu si dhe Dua Lipa, që është produkt i Anglisë. Po, vërtet. Janë marrë shumë vërtet me këto deklarat? Pa tjetër, ka qënë deklarata ditëve të fundit, ka shkaktuar shumë reagime, po unë do thëja që ka dhe një legjelozie mes vetë kosovarve, nëse, do i këtë e një përgjigje, sepse për shumë marim rasin e Rita Orës edhe Dua Lipës që ato më duke të në flasin. Zemra, Rita Ora, që ta dish është nga Shkodra. Është nga Shkodra? Po. Malinda Kelmendi, është nga Kelmendi Malcis Malle nga Shkodra, që ta dish originën, po themi përflasim për originën, nga i kanë. Është nga Kazas të Shkodrës, e Rita Ora është nga Kazas të Shkodrës, sa haqit. Kështu që edhe Malinda Kelmendi vjen nga Kelmendi Malcis Malle, që është mbi Shkodrë. Po prapo, e kisha këtu që le ta kthejmë pak kokën edhe syt, edhe mes vetë atyre, që kanë xhelozi, kanë dasi, dy vajzat më të suksesshme siç janë Rita Ora dhe Dua Lipa në Londër, që kanë dalë nga Londra, janë produkt londinez ose britanik, nuk flasin mirë atë tjetrën. Kështu që edhe kjo është komentuar disi për këtë marrëdhënie të tyre që duhet të xhelozia në radhë parësh mes tyre, pastaj
me shqiptarët për te kufirit. Kaloj tek se me që na ndanin dhe një kufi. Me që na ndanin dhe kufit. Tituj të tjerë, disa artisti vodhën këngën e njohur me Albani, njasi ka reaguar Miriam Cami për këngën Duam. Unë kam dëgjuar versionin, po është Gjergjan apo? Janë dy këngëtar Gjergjan dhe më ka pëlqyer shumë versioni i tyre. Nuk mund të quhet cover, sepse ato e kanë përkthyer në gjuhën e tyre. Po ta kishin kënduar në shqip të quhej cover. Me sa diun asnjë nuk e kanë përmendur në klapa, se cover e zakonisht përmend. Po, thuat cover i filan dhe autori, po. Po, ndërsa unë them shqyu që erdhi dita që të na vjellin. Na kopjojnë sepse ne gjatë gjithë kohës dhe pa shumë vitesh ne kemi lënë këngë pa e kopju bullgarëve këtu në Rumun besa çajanca në fillim e pa fushë shqyu që erdhi. Po nuk është rasti parë se ka qenë kënga e të Kalali Shpirt që është vjedhur dhe është bërë nami. Pra kjo këngë do të shitur. Showbizi ishte i vetmi që kishte edhe pak atë të mirën ton që shqyrë që në vodën. Të mirë në jo, po të mirë edhe të mirë në Mirjam që tha nuk ja blokojmë. Pa vërstisë e dim që në e kanë kopuar. Kjo ishte një gjestë sufistik nga natyre. Unë prisë janë fakt një reagim të tipit të të jedhim gjysh, diçka që besoj që ato dhe fitonin, kanë të gjithë të drejtë për të bërë këtë. Por ishte një gjë shumë fisnike. Atyre kjo tregon fisnikërinë dhe diferencën që folëm më parë me personazhin që bën të ndasit mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe fisnikërinë e një gjesti tillë. E një çifti artistësh që që prodhojnë pa fund, që prodhojnë pa fund edhe që nuk i zbje fare në sy, po thjesht më tepër e kanë kuptuar nga reagimet e fansave, e publikut, se sa t'ju ketë ardhur në vesh direkt nga... Jo, jo, Miriam i thaj që kam një vit që e di këtë gjë. Mua në fakt është ndruar në heshtje, nuk është ndruar në heshtje, sepse i ka pëlqyer kjo që tham, i ka pëlqyer që një këngë e tyre, që është një nga këngët më të bukura absolutisht, ka arritur dhe është të paktën po këndohet në një shtet tjetër, si të qoftë. Në një gjuhë tjetër. Po, në një gjuhë tjetër. Po, fakti që të dyja gjuhët, unë kam qenë në Gjorgji dhe kam parë se si flasin dhe gjuhën e tyre kam prekur për një kohë dhe 2 muaj dhe e di si flasin ato dhe e di që më fjalë më duket se u ishte shumë vështirë dhe thonë wow, sa e vështirë si gjuhë. Se si e kam bërë, ato e kam bërë, e ka përpunuar shumë mirë dhe duket shumë bukur. Vetëm se ti s'ia vë veshin mirë këngës, duket sikur është një shipe. Po, pra sa kur e kupton është se nuk kupton asgjë. Është biti muzika që çon dera, sa duke qenë se ti ke si biti muzikë njohur. Se do kalojmë tani nga çift nga ky lajm në një tjetër që do vazhdoj të ketë komente dhe ndoshta nuk e di është bër enkas apo jo, por deklaratën që është bër virale po ashtu nga intervista që pati shefja e teknologjisë Mira Murati e ChatGPT-s. Njëtën pyte i ka bërda ata lanë, ata shqy qa që ti pisë. Kur do martojt, po Mira, me që nëse është me Mira, dhe më thënë, në këtë fushën e teknologjisë, le të prodhoj vetë në një robot dhe të martojt. Se moshën e ka 35 vjetë. Kur e ka Mira këtë problem, mos e kemi në tjera, të këtëton të shi. Jo, ma problemi ishte që kishte... E kishte pyte a ma. Po, e ti e kam të gjuar si internet. Janë ato që... është tipike, është ajo tipike. Në në shqiptare, betë në në shqiptare. Kultura jonë është njohur thellë dhe do shumë breza dhe kohë dhe duhet të lëvizim shtetet ndryshme, brez pas brezi që të zhduket kjo lloj kulture. Është e pashmangshme që ne do të thon 35 vjet se është ajo duket si e mbetur në dera. Po për nëna e saj ku thonë në Shqipëri vazhdon akoma do mentaliteti jo po po. Është rritur në Shqipëri në kur bën plan martosh kur do bësh me fëmijë jo po ashtu jo po shi filani, komshi, goca filani, do të bën me dy fëmijë. Edi kush është pyetja vetë, nuk e di nëse ja bën duke gjin lipa e Dua Lipës këtë pyetje ose të tjerë se dhe ato janë rritur në Shqipëri dhe kanë ikur kur fëmijët e tyre kanë qenë të vegjël ose prindërit e. Po edhe mund t'ja kenë bër, po kjo ishte për t'u bërë virale, shumë mediatike që është shkruar në kompjuter të kanë. Kështu që kjo pyetje bëhet, më shqyrë ka arritur kjo ditë në fakt, që vajzat të mendojnë dhe për karjerën nuk është gjë e keqë, absolutisht, dhe sa të vendosin, por... Po më i motër, po mendojnë, po hajde në shpi, hajde në shpi, të i ti se qa bëhet në shpi, sa të mendojnë, po në shpi për natë, gërë vërtha, ma nëziju mamaja. Tani, kalojmë tek ca çifte të komentuara. Me po flasim për lajmet rozë që kanë dominuar gjatë verës. Qa po ndovë me çiftin meriton Ilnisa? Pritet dhe përflitet për një mos pranim mes familjarve nga ana e meritonit. Me qënëse po mirë, nga okay. Big Brotheri... Kjo, duke di mentalitetin shqiptar, është dediku është mëse normal, a? Diferenca moshës të në Shqipëri, i vreti që i opinionit, sepse fatkesisht në vazhdojmë akoma, jetojmë opinionin e njerëzve. Qëfar me ndojnë tjerët, si të ta presin tjerët, si do reagojnë tjerët, që ne nuk shofim më lumëturin. Ka një
shpeshherë në fakt vjen gjynaf kur e mendojnë që njerëzit nuk mendojnë për lumturinë e tyre, por mendojnë se çfarë do thotë Clotilda apo Atalanta apo Meridiani. Nuk them gjë për këtë gjë. Si do, jo komshia jote. Komshia jote do të thotë jam i bindur që apo po ai 10 vjet më i ri, ç'është të shtur mund të merret një gocë shumë më të re. Kështu që ndoll ajo, po besoj qoftë dashuria. Ai familjet kosovare që janë. Dashuria është aq e fortë, çdo gjë mund të rrezot, mund të kthehet edhe nuk do vi një moment që dhe prindë do e pranojnë, sepse... Do e pranojnë, pa tjetër. Qifti është, do më thënë, të dy janë kam pushuar bashkë, janë bashkë, jetojnë bashkë, apo jo? Shumë dhundu me njëri tjetën, shpesherë meritorën është nga që e ndjek, bën postime, shikoj që është gogja e lumë, të për mua mbi gjitha ka të bëshumë qëtësia shpirtërojë njëriut dhe në të rjojë njëriut, pavarësisht të gjëhet jetër. Dhe të dhështë Atalanta, mirë këta e pyesin që kur do martohesh, po dhe kur lidhesh, nuk të pranë. To e pyesin kur do ndajnë. Kur do ndajnë, tani. Kipset brava, zbritset brava, e para të dhe rriset brava. Cilat qiftet tjera kanë qënë të komentuara gjatë verës, po edhe nga fundi, filimi verës, fjalla vjen, qifti Besi, Gjensila, ndarja e po apo jo, disa thoshin nuk janë ndarë, disa tjerë vazhdojnë të thonë që janë ndarë. Si që ndronë këshu e vërteta juve nga showbizi? Mendoj që s'mund t'jë ndarë. Shqiptari po s'pa foto dhe po nuk dollën deklaratë të shtyrë. Shqiptari po... Bërë një lidhje në fakt në fjallë, të me partnerët të tjerë, ose deklarë për shtypë jam ndarë. Fiks, po nuk pa duke u puth. Me dikët tjetër? Që janë lidhur me dikët tjetër, dhe më thëmë asni nuk beson sot. Shpesh e kemi vërre që këto gjëra ka ndohë në botën, në botën show business jashtë, për marketing, është mënyrë marketingu për të restartuar, në është akur ti kërën atë pjesën e televizor që e stand-by, që dhe dështu përsh një buton për të rindezo dhe kjo është shpesh e ndohë dhe me këto. Ti kuaj që pojnë për marketing? Nuk e di. Në faktë, i ka ndimuar shumë për marketing, sepse kanë qërë vërtet në qëndër të përmëndjes. Më shumë për pasurit litet se sa për marketing, faktikisht. Po, pa tjetër. Koncertet pasurit si jelin, ato i kanë pas datat full të dy. Koncertet kanë qënë të shumë të për të dy. Dhe duke e mbajtur varu publiku, unë jo jemi ndarë, jemi ndarë duke dhe në shenja jetë, Besi, me një këmë të dikujtë, ose me një dorë të dikujtë që është sëpëzuar që është Gjensila, tregon që edhe mund mos jenë ndarë. Edhe mund mos jenë ndarë, pa. Shpresoj mediat rozë do na e tregojnë në vazhdim, sepse që ndodhë në për portale. Jo gjithmonë mediat rozë, sepse zakonisht mediat rozë bëjnë të lajmë edhe për kikim. Jo, edhe media, Kronika e Zezë, sepse diskutohet shumë për çështje SPAK-u dhe mund të dalë më shpejt nga gazetarët e Kronikës. Se sa nga ato të Kronikës e Zezë. Qëfar të thot me fjallë të ndash për i të spakun? Sepse nuk ka kuptim për mendimin tim, nëse në njërë studion në qift, sepse më duke të absurde, nëse ti studion në qift, edhe nëse ato ndahen, ti përsëri prap i rishikon pasurit të kujtë në gjithë. Qa t'i dhe nga se ndahve? Si do t'jetë, në edhe nëse ndahet pasurit në dy pjesë, më fjallë, ti prap do i studion shtë dy, si i kam pasur të përbashat i kur. Ka që t'jeshtë? Janë shumë koncertet që bëbën tani, të cilat faturon, dhe për supozot në një vit, unë kam pas kaq të ardhur nga koncertet. Herë kaq vite më përpare që unë vazhdoj shtoj aktivitetin, pra janë gjëra që dalin shuma që unë këta në legjë kam kursyre nga koncertet. Nga koncertet, jam dakord, por kjo nuk të ndikon, me fjallë, ti prap studio është... Ndikon, sepse ti ketë diçka të justifikuar të ardhurat. Probleme është kur ti nuk justifikon të ardhurat. Po pra po thonë që unë datë e si me ndoni, si e kanë menagjuar të dy, edhe Besi, edhe Gjensila. Gjithë zhurmën, të mnajën, që ka muaj që diskutohet. Po Besi po e ka lënë shumë mirë me Ilir Medon, për shumë. Në Lumej, në Male. Po, këshyqën, po e ndjenë shumë. Po kjo afrimit të dyve dhe ma tregosh, Meridian, pastaj, po të maroj Clotilda, kjo afrimit të dyve dhe kaq aktiv sa që janë në media sociale. Pra, Besi the, po e ka lënë këndshëm. Po pa tjetë, po ardhëtojnë, po bëjnë sporte ekstreme, po hidhen nga majat e të pak të një liri se Besin se kemi parë. E do jetën akoma, Besin, rumë vetën akoma. Këshu që duke ti lumëtur, duke ti lumëtur, do të thotë që edhe mund mos jenë darë, që të tebi tani. Nga në Gjensilës? Gjensila ka që shumë, ka që shumë, si që thamë, me koncerte, pranë fëmive të saj, duke dhe në tek tuk mesaje komprometuse, dhe duke mbajtur, si të thuash, pezull atë të thashe temnajnë. Po, duke mbajtur pezull të thashe temnajnë, dhe sa më pezull të ambash atë gjë, aqë më shumë ftesa për koncerte. Si parashikon bashkimin në fund?
nëse nuk janë ndarë me të vërtetë, si do ta qasin po, për shembull, atë bashkimin e para një viti, duket erdhi me një djalë, kështu që mund të vi prapë një fëmijë tjetër. Nuk e dihet. Kjo afrimiteti me Ilir Metën publik, se afruar kanë qenë gjithmonë. Nuk e di as Ilir Meta që ka afru Besin apo Besi, por më duket më shumë si Ilir Meta që ka nevojë të e shikon si komerdar, duke qenë se Besi është person publik goxha i dashur, në publik njerëzit e duan, duket sikur Iliri ka gjetë si komerdare për dalë nga ato streset e veta se kemi parë gjatë gjithë kohës që është stres, dhe më thënë dhe duket sikur ka gjetë këtë dhe e ma... E mba dhe edhe për humor me njëri tjetë, kalojnë bukur. Ato njën për e kosh, nuk është një misire. Njërë, okej. Thjeshtë, ta një e kanë për më publike, nuk kemi parë njërë ka shumë njëri tjetë, nuk në alë në pra autostrada, duke shku në për fshatra, duke marë me... I ka njërësit me zonë nga këmisha për ndalë në për video, kështu që... Shumë aventurier po duke. Në qëndër të vëmëndjes kanë qënë të dy, thashe theme të mdhaja, me gjitha të, me qënë se përmëndit Atalanta, për pëse nuk dalin dhe bëjmë publike. Ja, pra bëri, Ilir Meta me Monikën e bëri publike o divorci. Jo, thashe vetëm kur dalin dhe bëjmë publike, ose për i panë foto duke putin me dika tjetër, aty kuptohet, aty pranon shqiptari, pa faktë nuk flasim kohë. Jeni kështë të vëmëndë shumë tashin ndaj fotove në ditët e sotme, është për e thjeshtë të prodhohen lajme të personajëve vitë se dikur, ku nuk egziston një rjetët sociale? Dhe dikur ka qenë më letë me ndojë në këtë tila, sepse kure bëje foto nuk ishe mundësi asta photoshopoje, asta modifikoje, asta të shtojt, asta ishe njëri. Tani janë bëgë të opcione që ti shton, e modifikon, e ven ku të dushti dhe s'kuptot ma si gjo. Edhe hajde kupta, është e vërtet apo së është e vërtet? Po, e vërtet është kjo, po. Tani kam shumë kaos. Atër ka qenë erdi, ka qenë erdi që kishte një aparat vogël, edhe sa të kapte në qoshe e botë dhe, a kishte dalë foto e mirë, s'kishte dalë se kuptonë, dhe se kishte qenë foto ato aparatet dhe veqirat e që vëtëm kure shikon të në kompjuter, ose me, jo me lera, për shikon të në kompjuter që oke, kam bërë shqyre pas kam kap duke e zë, pra ne i diqin gjithë njerëzit deformuar, nërsa sot shpesh herë e bëjnë vetë, e rrgullojnë i qikë ma të fejsapin, e zbukurojnë, ja qënë sa shpesh herë gazetarë të nërë, ti e këtu apo jo? Sepse i kam ytë dhe kjoj fejsapin, s'po njofi mu asni të betonë. Edhe në raport me qasin që kanë personaj dhe njohur me gazetarët, janë më të afruar tani, se dikur gazetarët edhe ankohë është për personajet e njohur, që ishi pak më të vështirë, tani janë më të afruar, më të ngrot, më friendly. Unë nga që kam bërë këtë gazetarin që thotë Meridianin, që kemi bërë vërtet paparace dhe gazetarin e vërtet, dhe atër të binde rasi që edhe mardonjet me personajet e famshëm të kishe vërtet të afert, asë i takoj e intervjistëve, ndërsa tani është kryuar një hendek, nuk kam më mardonjet, nuk kam më gazetar që vërtet takohen me personajet i bëjnë intervjista, është bërë e thjesht për të dyja palët. Personajin zirë atë lajmë që do, nga cmonë në mënyrën e ti, dhe gazetari bje pre e nga cmimin të ti, në shumicën e rasteve. Në zirë atë që do personajin. Dhe më thonë, duke se kur personajet i kanë marë ato frenat e lajmëve që shkruen për ta. Po, po, ato ankohen për titulli bombastik të fryrë... Jo, jo, nuk ankohen mos, se i kanë shumë qef tani. I kanë qef skandalet. I ku koha kur ankoheshin. Tani i kanë shumë qef, tani vdesin për titulli skandaloz. Abuzohet dhe ato shesin. Pra ndaj edhe më të ndje kurat. Shesin, ke qëndo një në qëndër të tyre titullive dhe që nuk të ka pëlqyër dhe si ke reaguar. Unë nuk është kam dhe titull skandaloz, por kam qënë titull të pak të stërfryrë. Për shumë, që mund të nakujtosh dhe si ke reaguar ti në ato momente? Nuk bajmë, ka plot shumë, por di që nuk kam mërë bërë reagimin. Me fjallë, në rrasin që unë nuk tua ta fryje më, situatë në thjesht nuk reagoj. Më me që reagoj, duhet ke qënë diska shumë sensibile, me fjallë, diska shumë që unë duhet të reagoj për ndryshe më ngellë, për shumë, diska moral, ose pak të një rritë normal dhe reagonte, njëherë, si që përmëndë përsërjet personaj më parë, kur ti kërkon një falja, ose dhe vëmëndë shka, dhe pas ta tjere, ribëndë njëherë, atërë ti e ke edhe po shapin e parë. Në momentin që ti reagon, dhe pas i ke reaguar, nuk bënd më asgjë, teknikisht i qonë njëzit të dëzuar, që a e ka bërë vërtet, apo ishte vërtet e ndjerë kjo që kërkoj. Po të pak në qonë 50-50, kurse ashtu të heshtë, është marrë shpesi për 100%. Pastaj edhe personajët publik janë bërë koshente, kuptojnë që portalet duhet në bëhen, ka një kosto. Edhe e kuptojnë që shpesh herë... Dhe portalet në bëhen mirë, se tani mjafton në rritët sociale, të marrë lajmin, apo jo? Shpesh herë, lajmet nuk i nga të smojnë, sepse, okej, portalet do marrë ca klikime, do të ketë satar, ose vjen fundi mujtë, do paguat tjetëri, dhe e marrë me sportivitet. Të shofësh në Instagramin, apo rritët e ndryshme, të tjera që mund të kemë personajet e ndryshëm të medjave, Rozë,
një foto e publikuar bëhet sot lajm. Pra nuk kemi nevojë fare të kuptojmë se ku ishte Meridiani, çfarë bëri, me kë shkoi. Mjafton të kuptojmë foton dhe ne të bëjmë tekstin, kontentin e saj. Jo, nëse nxjerr këtë ditë nuk bën lajm, se më fal, nuk ka ndër as gjoks, as vita, as bikini, as i gjo. Qofse del dikush që është me kurrizte, që ka dalë me bikini, do bëhet lajm se do merren me, fal, prapanisën e personit që është foto, nuk merret njëri se çfarë ka personi në kontekstin e fotos të përmbajtur. Thjesht e ke pa lajmet si janë. Nxori me bikini, prapanica e iksi doli nam edhe o burra me vrap dhe më thonë, shikon këto manjaket që zumojnë fotët për të parë se që ka dalë. Kjo ndo, bombastike, po, po. Forma bombastike, ruan format, tërbon showbizin. Po, po, po. Shmën gjeksit, i vef plakën Instagramit. Vazhdon të jeti nga firma më të rheset të showbiz, kjo është një fjali që e ndjek të shovajs. Shto vajzë ka këtë, se kush është nga këto më të rheset? Do të thuet. Po të thuet e 2-3 jam dakord, po i thuet kujto dhe tani nuk e di kush është nga këto. Mire, do të vazhdoj me të tjera lajme, por do të shkuputim vetëm për pak publicitet dhe do të rikëthemi me thashe theme të tjera. Nuk mbarojnë lajmet e showbizit, pra që kohë sa ato janë kaj shumë të ndjekurat, kaj shumë të kërkuara. Mund të di se cilat lajme shesin më shumë, Klotilda? Darjet. Darjet. Darjet, traftit. Shumë nga darjet, darjet traftit, si të mëllë darje me trafti. U kap, e kapi. E kapi, kapi matë. Fotografua, vdishe, marojnë. Një nga këto ka qënë Ledri, Vula, në Sara Hoxhën. Janë darë, se janë darë, janë shëqëruar... Realisht, së fundi unë di që, nga informacionet të afër çiftit që janë darë. Madje Ledri, foton që ka publikuar së fundi me vajzën e tij, ja ka bërë një shoku i tij ngushtë, sepse ndodhen në Ulqin me pushime, ndërsa Sara ndodhet në Spanjë, dhe si pas burimeve, Sara do shumë që ta rikthej këtë histori, por shumë sa duket është Ledri e që ka vendosur, ka marrë vendimin e ndarjes. Dhe madje edhe në një emision televizive ka deklaruar që është ndarë, apo jo? Kanë bërë shumë deklarata me nënkuptime, si që bëjnë të deklaratat, për të lënë diçka një hije të paqartë, por realisht janë ndarë. Sepse javën e kaluar u publikua edhe një video ku duke si kur ishin ata dy, në fakt nuk ishin ata dy, duke u puthur në detë, po në fakt rezultoi pasaj që nuk ishin Ledri dhe Sara, dhe ishin dy personat të tjerë, miqë të pasë, kishin lidhje fare me atë. Kështu që... Janë ca çifte që krijojnë një lloj simpatie tek publiku, më thëmë, publiku i do të dy, i do bashk. Edhe në qofë se janë darë, publiku nuk e pranon nga njerë, më nga shumë i do, se nuk e pranon që janë të ndarë, po është vërtet. Në rrasin e gjithë besit dhe gjithë cila, publiku si ato prindri që do të kthesh me nusë. Do kthesh me nusë. Nuk ka shansë. Po, çfarë të prekim tjetër? Këto rikthimet tani në për ekranet, në sezonet televizive që kanë nisur vrullshëm në ekranet shqiptare. Ka ndryshime, merkato të ndryshme, që ndofë në për ekrane. Për shumë është diskutuar shumë në verë, kjera ti to. Shumë programe i kanë komentuar mediat. Me sa morën vesht dhe bë një program me Elvis Naqin, mos është e në base shqiptarë për shqiptarë, që bënd të më përpare Elvisi me Sedit Belejnë dhe me kërë organizme. Besoj, mund të këtërë në top. Tu kam në tituj të Portokalia. Kjera titu që ka deklaruar që i përqeta të rektoj... Me sa dim ne janë duke bërë gëgja casting, jo, po bërën, vazhdojnë bërën casting, me sa dim në dhe Hedi Miles ka qenë pjesë e casting Portokalis, po nuk e dija a do jetë në prezentim apo jo. Për Hedi, ka gjasë. Po, Hedi... Këto komentet e fundit dhe lajme titu që lezova, qërë ka ndodhur me Romeon? Se do në dalin vetë në telefon, në lajme. E shikon që ndodhë nga njëherë pra shisi bëhet lidhja, bëhen këto titut e portaleve njëherë për divorce, për gjera, pas të jebet mundësia e një kasti për të Portokallin që në qofë të dojtë pjesë, pra janë zingjirë. Shobizir është i puna zingjirët, një halkë po këput, shkojnë në të kundër dhe nuk e sukses, shu që gjithmonë zingjirë dhe tjetë i bashkuar dhe i tërhiqet nga njëra anë. Po koridorët, që e dalë koridorëve, ka dalë në përportale, këta kështë qartë. Përgjësish këto janë, aludohet për shumë gjëra, por besoj që të gjitha ndoshta jo diku 89% atyre që a thuat mund të realizonë, dhe do jenë të vërtetë. Fakt surprize bukur për mua, televizive këtë sezon është Gjemi Sheo të Fix Fare. Të Fix Fare, më pritët për të parë, se sa... Kam indjesi që do jetë surpriza televizive e këti sezoni,
sepse duke parë se si ajo është komportuar në portokalli, se sa shumë është përshtatur edhe se si përshtatet, si puna kameleoni që i përshtatet çdo njeriu. Qofse gjithë mendoj do presin ke Juli, ke Juli, ke Juli, po unë mendoj që surpriza do jetë Xhemi. Xhemi sepse ka... po, e vërtet, në portokalli nuk e ka shfaqur anën e saj sepse Xhemi kush e njeh nga afër ka shumë humor, është ka batuta, shumë e lezetshme. Si tip, po edhe në portokalli nuk e ka shfaqur se më sa duhet portokallia ka atë skenarin strikt. Po. Kështu që tek fix fare e sigurt po. Që Xhemi do jetë shumë e fortë dhe shumë e lezetshme. Nuk e dim tani sa kimi do ketë me Julin, por besoj që... Xhemi është person që përshtatet. Arrin përshtatet. Unë kemi parë në role pa fund portokalli, pa të mendosh që nuk është aktore, s'ka lidhje fare me aktrimin, ti beshos shumë role në portokalli, dhe ti ke gjithat sukseshme, ma dje shpesh janë bërë dhe me batutat e Xhemit, që me Florin, po pa fund që kanë bërë emitimit e filmave shqiptarë, pra me sa finesë dhe me sa dëshirë. Duket, pra, unë e kam thënë dhe besoj që do jetë në vërtet një nga surprizat më të bukura televizive këtij sezoni. Është show girl i vërtet. E vërtet. Përcen, prezanton, persona ka shumë humor, i dashur. Aktron. Unë do kënga i ka ngelur. Unë pa frikë do ta quaja një ndër të paktit personazhe pozitiv që i ka ngelur ekranit ton, të vërtetën. Pra personazh pozitiv komplet. Nuk është futur në këto titujt skandaloz të showbizit. Prandaj po them është nga këto personazhet pozitive. Nuk ka skandale brenda, nuk jep material që. Nuk ka material. Jo, nuk jep material familjen, fëmijët, bashkëshortin. Shikoj se është më historish hermetike ndonjëherë për të mos u përfshirë në këto skandalet e titujve apo vetë këto. Unë mendoj që është natyra e njerëzit, natyra pozitive e njerëzit, se sado në gjithë këto vite karrierë që ka Xhemi do të ishte treguar një negative. Po është thjesht njeriu i tillë i ndërtuar, njëri pozitiv, njëri shumë solar, që domethënë nuk prish qef me asnjëri, nuk e ka pasur asnjëra të pjesën, domethënë po shohim shkallët e karrierës së Xhemit se si i kanë ngjitur, gjithë shkallë ku ka arritur, normalisht shpesh reprezentuesit në tilla raste bën arrogante, kalojnë komplet në tjetër. Pa e nuk ka ndryshuar fare, është po Xhemi që unë e njoh para shumë vitesh. Ka arritur gjëra të vështirësi, do të thoya vetëm një fjali, kam pas bërë një intervist vitën më parë dhe ka thonë, unë nuk vuaj nga ambicia së punë. Ambicia së punë. Në televizion. Kështu që kjo gjë më... Ja, një të thjesht fare. Sa prezantuesor ka ndryruar portokallia, sa është ndirë mungesa Xhemit dhe sa është ndirë mungesa tjerve. E vërtet është. Sa është përfolur rikthimi i Xhemit dhe si e kanë pritur publiku dhe sa është dhe mundësia për të rikthyer diku tjetër dhe si ka reaguar publiku. Të flasim dhe për mikeshën e saj të ngushtë, Arbana Osmanin, edhe shumë e figure përfolur, gjithsesi, edhe për biznesin, edhe për gjithçka që po arrin dhe po projekton, flitet në një ekran tjetër, ku do ta shohim? Keni marrë vesh gjë? Dëgjoj. Një program tjetër televiziv? Nuk është përfolur. Është vështirë ti që është vështirë ti që është nga topi, është vështirë ti që është nga topi dhe nuk e di se kush do ishte ai personazh shumë i suksesshëm që do merrte një risk përsi për të ikte nga një televizion siç është Top Channel-i. Kemi të sinqertë. Pra do të them nga maja të shkosh të riskosh diku tjetër, a do e kesh sepse janë njerëz që janë rritur, janë mësuar me një sukses të caktuar. Dhe është diçka do thot për një shumë suksesshëm. Po, duke qenë se janë të dyja mikesha shumë të ngushta me njëra tjetrën, me Xhemin, Arbana është pak më e qasur ndaj rrjeteve sociale, pra tregon shumë e shumë nga jeta e saj, familjare sidomos. Është folur shumë për Kosovë. Është folur për në Kosovë, por që nuk aq më tepër të bërt një të gjë që ka bërë këtë topi, absolutisht nuk e besoj. Kështu që u tha një thashë them që një tjetër thashë them për një projekt tjetër. Dua të bëj të lumtur. Që mund të jetë projekti vet. Është një nga, po Atalanta, digjë ti? Asë për këtë nuk digjë. Asë për këtë nuk digjë nga koridor. Unë nuk besoj që do jetë larkë topit. Gjithsesi, ky sezon e rikthen në ekran? Kjo pas taj ngellë për të parë, sepse u fol që Bigu do fillon të në djetor, po diskutohet për në nëntor, të shikojmë ku mund të fillë Bigu Kosovës, nuk e di pse duke qenë se andej kanë kaluar për duhet se në Shqiptar, do kisha dëshirën të në vërtetin që ti kisha të dy Bigët një kostisht një arsi vjetë. Ti ishin paralelisht pa fillimit. Do më përqende që fillimit... Që të dhije të diferencoja kërë shikon? Do më të... Jo, jo të diferencoja, jo. Pra, i rikëtesh nga të ati nga cmimit. E di pse i këtem nga cmimit. Jo, po sepse ati ka vajtë producent me Samorëve, ka vajtë producent nga Shqipëria. Për të parë që vërtet të njerës kanë punuar dhe kanë qenë aftë në logon e topit, apo i kanë bërë gjëre sepse kanë pas aftësim... Kjo ishte e thë. Apo jo, urdo bërum, je njëkosisht, ketë njëtën kohë televizive, ketë njëtën produksion,
këtë një të një, mere, ngre dhe boje. Qfarë është këtë janë? Qfarë është këtë janë? Qfarë është këtë janë? E shumë e thjetë, e disa ta letëson punë në ajo logo e ato pëqenojtë. Po, shumë, e vërtet. Ta letëson shumë. Shiko, Luana Vjolca, ndarja nga partneri saj. As për kësë dhjë. Edhe për kësë dhjë. Pas kjarë të papërgatitur, Adalan. Pas kjarë të papërgatitur. Ja, sa asë. Për këtë dhjë që për Luanën, këtë dhjë. Tani, unë mendoj që... Tani, kur di unë që smërën fare me shokizi dhe se kam ide në fare, imagino ju. Të themu një, do më thonë një kotë, një shpjegim nga intuita ima. Duke qënë se ajo publikoj një këngë që donë dhe ta bënde paksa të famshme të një orë dhe ku fliste për ndarjen, në atë moment ajo doli dhe lajmë i ndarjes, që mu duke si një lajmë i stisur, të thendë drejtën. Unë nuk besoj se Luana është ndarë nga krenari. Për vëmëndje duhet prekin ndarjes... Jo, ajo nuk ka thënë asë një moment që jam ndarë. Atër plani është kryon të lidhëm dhe paset nda. Jo, jo, ajo nuk ka thënë vetë që jam ndarë. Të bëj... Absolutisht, pas kush u dhe ka thënë? Ja, u hedhë një shash. E do një shash. Ti di më shumë. Pas di? Shiko kush Luan. Ju thotë që? Po, emisioni saj. Në qatë kanali? Top Channel? Po, të e dë gjuam në. Po... Në përtejet, pritet një rikëtimi saj në Top Channel. Unë mendoj, do kështë dëshirë që t'ishtë një rikëtimi kësaj. Mendoj dhe do të shiroja, po ke dëgjuar që mund të jetë e vërtet. Shala, mendoj me zëtë lartë dhe dëgjohet. Lutemi zhërnat për të që. Se si që farë nuk pritet. Unë rëtë këtë. Se jo, shtupi e saj është aty, kështu që aty e ka njësë karierë. Ajo është prodhimi topit. Prodhimi topit. Mirë, në mbaruan minutat. Sa shumë thashe theme ka kuj vënd, sa shumë gjëra ka për të diskutuar kuj vënd, kemi dhe 3 minuta, po mirë, me qënë se kemi dhe 3 minuta, do diskutojmë edhe këto emrat e Big Brotherit. Êshtë diskutuar? Janë diskutuar pa fund e emra, po që bëse është shumë... Kosovës, po dëgjët sa emra të përputhen, sa fanatik të përputhen, që janë si komërdare për ca të tjerë, për të shpëtua, për të bërë një program. Po që në qofë dhe janë ato emra... Do jetë gjë Big Brother. Po, tashi, oke, skenarë, skenarë, po janë ca skenarë që janë të si ato filmat shqiptarë që ti rishefer, e i kemë Superman që ajë shumë sa di batutat se kure thot Klodi, kure thot tjetri, kure thot tjetri. Êshtë e vërtet që do të bëhen, do të organizohen, prodhohen këtë vit dy tipet të ndryshme Big Brother-esh? Një VIP dhe një tjetër me jo personajet publik? Një thjeshtë, që ka i që ndikur dhe një tjetër me personajet? Êshtë diskutuar, me sa dilë unë, është diskutuar në top, por që duke qenë se... Qëfar do t'ju bërë një njerëzve? Duke qenë se viti tjetër, edhe vit... Një dhe se përbalojnë do të vitë zjelorë. Mosarë që viti tjetër kemi edhe vitë zjelorë, kështu që nuk besoj se do këtë hapsirë për të pas edhe një Big Brother tjetër të thjeshtë njerë. Të meret vëmëndja, thuaj, nga Big Brotheri. Këtë djalë është bërë orakull shumë pjesë. Sa kohë thash edhe njerë që këto lajme do t'jenë në qëndër dhe ku do diskutohen për lajme të rosë, pëse jo? Ndo njerë më mirë apo më keqë? Më mirë nga politika, pak të nëmere me thash e theme njerëzit, të sajnë lajme të zeza, kronikës zeza. Politika nuk të rheqë më, tani të rheqën vedon kronika e zezë, kronika rosë. Po, e vërtet. Ju falenderoj shumë. Sa i takon projekteve tuaja personale, si ka njësur kësë sezon për ta përmbyllur me ju? Klotilda, si të ecim punët? Si kur të kalonjë kësë? Se më? Se të kalonjë të trekta? Këtë dash në pritje, jo mërë unë ka... Sezon një ri projekte të reja, lërë shire të reja, lërë sërse intereson dikujtë. Unë bashdoj, unë bashdoj... Ju jeni personaje më vete, kështu që s'ka pëse të më... Jo, unë bashdoj me një projektimin, një linë parfumesh, cila të ashtë do dali dhe a Shqipëris, kështu që... Du të vijem një parfumesat. Kështë hasë më do thosh gjithë reklam. Mirë, ju uroj shumë sukses. Disi Atalanta, ti vazhdojmë projekte të tua. Po, vazhdoj projekte dhe studentimin të arkitekturës. Bukur. Si gjithë mund të dhja. Shumë sukses. Po, e thimë dhe unë një fjallisë, duke të kështë. Duke se duke se më spunë. Duke se më një papu mund të ndërkohë që të ti ajo që... Kjo dhe shë hapër për shdo oferta, se mja koma në film shtatorit. Jo, jo, jo. Do vazhdoj prapë me podcastin tim. Me punë me të cilën unë djeva shumë mirë dhe shumë e knaqër. Dhe të sjellë një dimension tjetër. Shumë suksese. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shpresoj që t'ju kemi mbajtur mirë një orë të mbërthyer me sa shetheme. Ju uroj dhe njërë mbarësi dhe suksese në sezonet tuaja. Dhe nesër jemi së bashku për sëri.